Ani u doja të të gëzonim edhe ty pak, Aleksandër, me personajin tënd preferuar, me fituesin e Big Brother 1, a i është koreografi mirë njërë, Ilir Shaqiri. Vjen sonte për të dhe një mesaj nga atër. Ilir, më brava, falinderi që ka ardhur. Falinderi. Falinderi që gjete po. Ilir, më isha duke nga cmuar pak Aleksandrin. E ka marrë madhe publikun për ti, Ilir. Shumë falinderi. Shumë falinderi për ftesën. Unë isha mbas ledit edhe po dëgjoja gjitha të që thatë. Gjitha të që jeni dhe ti the që pari po të ulem këtu me këtë se të kam dy fjalë për të thënë. Atëherë ti the që jeta nuk është livat me lule. Kurse unë do të them dy gjëra. E para, që ti një lule e ke për krah, a vërteje, një jetën tënde dhe ajo është Manushasha, pra princesha e luleve, dhe më mirë se kaq, livat tjetër nuk mund kishe gjë. Dhe e dyta që do të them, dhe e dyta që do të them, si burri burrit, si baba babës, është ajo që unë një Aleksandër të madhe njo, atë që historia nga ka tërguar, nga ka përshkruar, e më thetë tash. Ka pasur mbretëri, ka pasur ushtri, ka pasur çdo gjë donte, pushto edhe botën. Kurse, ajo që mendoj realisht, është që ti je shumë herë më i madh se sa ai. Dhe pa ushtri, dhe pa mbretëri, sepse ke një zemër prej babai, dhe një forcë, aq të madhe, sa në qinë ushtri bashkë nuk do të abonin këtë gjë. Bravo. Okay. Dhe të uroj me gjithë shpirt që gjithë kjo histori të qoj dhe të duroj njët gjithë juve shumë fishuar një mirë gjithë sakrificat dhe vuajtet që keni pasur, sepse e meritoni për gjithë dedikimin prindëror që nuk ka më fjalë tjetër qa të them. Faleminderit. E tani, në qoftë do kisha një konkurrent si puna jote dhe Bigu, aty realisht ishte për të pasur shumë frikë. Sepse ti ke një mënyrë të të qëndruarit dhe të buzëqeshurit shumë herë më të madhe se imja. Zoti është i madh. Po, dëgjoj. U mendoj që Zoti është i madh se njerëzit janë të mëdhej. Sepse Zoti, më falni, kur njerëzit janë të vegjël, as nuk i konsideron fare. Që ti ke fatin e madh sot, ti je njeri i madh mes njerëzish të mëdhej. Vëm vendin e madh. Bravo. Faleminderit. Okej. Faleminderit. Po ti kampioni vogël. Kampioni vogël se i di do jesh i madh patjetër, dhe ti. Më i madh se gjithë ne. Ça ëndre ke njët? Futbollist, pse ke emocione? A do bësh futbollist? Si do bësh futbollist? Kë pëlqen nga futbollistët? O Aleksandër, a vash më burr se është? M'duket se çka dëshira e babit bëhet futbollist shumë. Ka emocione se po jo, ul shumë, por ne jemi mësuar pak me kameran kurse ai era parë, mos e bën, mos e fajson. Do bëhet. Tani a do bëhet futbollist, a do bëhet pilot? A mund bëhet gjithçka tjetër, por kjo varet më fjalë nga gjithë ajo forca që ti do kesh, apo jo? Po. Edhe do marrë shembull kë. Aleksandrin e madh. Nëjësik. Ilir, falenderoj shumë për mesajin që ti dhe. Jeni më të mirë. Realisht, jeni më të mirë. Ilir, ti nuk e di, se ne e kemi mësuar, por gjatë kohës që ke qenë në Big Brother, nuk e di sa mesajë ka dërguar për ty, duke votuar për ty. Homo, Aleksandr! Tash, unë nuk kom... Po të zirë gjitha të një. Puna ime është, dhe me thonë, me orarë të zjatur, sepse në familje vetëm unë punoj, por dhe me thonë, numrin e kishe dhe mesajin e dërgoje. Nuk ka se kam që baletin,
por domethën e pash 2-3 herë se nuk para ajo e bëj me mirë zemër, edhe domethën ky do fitoj thashë, unë nuk jam as me ardhmë, por ky do fitoj. Edhe ishte domethën un bona aq sa munda. Domthon çoj mesazhin maksimum. Edhe doli si domethën ai imja, fitoj më mirë domethën. Po shiqyre se po i ke gjetur, i ke gjetur të treja apo 2-3, 1-3, si jo, jo, të treja, atë të treja në Big Brother i kam gjetë të treja. Dhe më thonë që kishe konkurent fort, por dhe më thonë i pari s'diskutoj, po edhe të treja. Një, hape një faqe, për këshilla fituesi, në Instagram, Aleksandri. Duhet numërin që ta afishojnë këtu tek ekrani dhe gjithë se kontaktojnë Aleksandrin. Pa tjetër, dhe po të them dhe një gjithë tjetër, tu kam dëshmitar gjithë studion dhe Elvisin. Ato vota që ke votu për mua do t'i kesh 1000 fish tek Elvisi mbrapsht. Okej. Okay. Njeriu pavarësisht nga mosit që ka, duhet bëj sa më shumë të mira. Unë nuk kam shpërblym për gjithë shqiptarët, për gjithë ata që kanë kontribu, për djalin tim që ky operacion dalin me sukses. Unë edhe sot që e shikoj, dhe më thonë edhe dëgjoj që fol me qunin, më duket vetja akoma në ndër. Pra unë jam mirënjohës të gjithë shqiptarëve. Që të bërgarëve, bëj një thirrje, lumë kush bo mirë, edhe kush ka mundësi, të bëj mirë. Edhe Marina, po Elvis, unë jam vetë, ha, Iliri i kishte fjalët Ruaz, po për Zotin vë të them, mu po më mahnit Rubini. E vërtet. Se nuk e prisja, neve në ato hapat e para jam taku dhe ne e morëm vesh, ishin emocionet mëdhaja që po dëgjon, po që tjetë integru ka i shumë, edhe që të vinë studio, edhe të kuptoj çdo gjë, dhe të komunikoj, dhe tjetë i qeshur, dhe e shof që bëhet pak si show, shumë. Por shumë inteligjent, po shumë pak qen syet dallon. Kjo tregon që kemi nevojë gjithë të japim shanse njëri tjetrit sepse brenda shpirtit njerëzor gjithmonë ka energji të pafundme. Energji të madhe dhe forcë madhe. Ne jemi në mbytyrë të kësaj pjese, i dhuam falënderim vërtet shumë që ke ardhur sonte. Jeni duke punuar për projektin tuaj më të ri, hyjet e diasporës. Edhe gjithmonë ka lidhje shqiptar për shqiptarët. Kjo që jam më bukur se kaq do të funksionojë. Faleminderit nga zemra.